Viola, do të shkëlqejmë edhe në tribuna përveç se në fush? Nisur edhe nga ajo që solli në vëmendje Elvisi, penaliteti që kishim në 2016-ën. Në tribuna, nuk vë kuptoj, tribuna... Tifozët, mënyra se si mbështesim kombëtaren. Madje për ditë do thosha që i prisja më të gjatëruar, sepse... Po, atë se diskutoj që do i ndjekim, ne gjithmonë kemi për ta skuqur çdo stadium, nuk e vëmë dyshim, dje do doja të ishin edhe më të gjallë tifozët, po më mirë që nuk ishin më të gjallë, sepse mund të ndodhin incidente, si që ka kaluar, në kaluar që i merrte ajo euforia dhe lëviznin flak, aj shumë të emocionuar ishin. Unë jam në mendje me Visin, unë mendoj se nëse ne kualifikohemi në Europian, që mendoj se është e mundur, ne dy pik na duen për të qënë sigurisht në vend të parë, po e me një pik ne jemi në Europian, këto janë disa logarik shumë hipotetike, dhe unë mendoj se mund të kalim dhe fazën e grupeve, apo të dalim shumë mirë në fazën e grupeve, por mund të ndodhim rekullisht të kalim fazën e grupeve dhe mas taj si dit, të merë është me fatë, është me shumë faktor të tjeshtë ndikojnë në moment që duke kaluar fazën e grupeve. Viola, Elvis, falemderi që ishit në këtë komunikim, ndërko, zoti Kaplani, do të vjojmë edhe pak sa minutat të fundit së bashku, do të vim në Berlin, do të vim në Gjermani, Berlin për i referohemi, por në fakt do tjetë kampionati do të shtrijet në disa qytete si që ne po diskutonim më herët. Po, deri ku do të arrijim, si pas analizës tuaj? Me të thënë drejtën, sepse po flitet, do më thëmë, po flitet shumë për kampionatin Europian. Rëndësishme është këto janë dy neshjet. Moldavia dhe ishët Faroe. Unë jam shumë mbindur që nuk majmë 2 pik, ne majmë 6 pik, sepse kjo skuadrë është e uritur. Pra do të shkojmë në vënd të parë? Në vënd të parë. Unë e shokët në vënd të parë. Po si që thashtë, do më thënë, do t'jemi, dhe me këte do t'jemi pak të kujdesur, euforia tjetër. Po unë e shokë kjo skuadrë funksionon. Funksionon jo vetëm me loj, funksionon edhe me grupin, do më thënë, fundon me entuziasm, dhe letrat që janë bankin, knaqin ku bëjt një gol. Edhe 5 minuta të luen, ato japin maksimumin. Dhe kjo më jepa e më atë pozitivitetin që në këto të dyneshe do t'i fitojmë. Masa ne, kampionatin Europian, presim. Shofim të dy neshe, këto e më të rëndësishme se sa kampionati Europian, kualifikojmë ose s'kualifikojmë. Më rëndësishme është të kalojmë hapin në, të më dhe matematikisht, të kalojmë në Berlin. Berlin, si që është ajo lafi, të më thënë Berlin, në Gjermani. Edhe kjo është, të më thënë, kënaqësia që do më ne hapi dhe neve, që kemi vite që jetojmë në Gjermani, që Shqipëria të luaj në një Europian që luat në vendi ku ne momentar jetojmë. Ju e keni parë ndeshjen brëm në stadium, si që thatë, po qëndroni se keni disa angazhime në Shqipëri, lidhen këto edhe me një material special, me një surpriz në lidhje me rrugtimin që po bëjnë kuqezinë në këtë Europian? Disa zëra, kështu na thanë. Do ndaj diçka me publikun? Nuk kam komente.